përgjithësi, nuk i kanë lënë as mu shkollu. Pa jo, është para. Veç pak. Po jo, ka. Jo, ajo është çështje pastaj të drejtat e njeriut. Po. Ajo është çështje të drejtave të njeriut. Merrni ideologjinë njësoj, si qysh s'i kanë lënë më u shkollu, s'i kanë lënë edhe jo, me Shqipëri, punu. Në Shqipëri edhe në komunizëm, edhe në komunizëm. Nuk ka arsye. Gra, edhe shkolloheshin, edhe punoheshin, edhe Dëgjoj, po që ka raste ekstreme që nuk i lejnë për me, ë, ka. Ka, po them këtë krahasimin. Miri, kupton, se Miri e ka propozuar Alesin. Unë Alesin e du fort, por duke mos i shku kontra, po tani ka loja, se ka ranë qetësi loja, loja do dinamika, kupton? Jo, po të them, thjesht po ta them ty i herë, pastaj Selin si them, pastaj po ta them ty i herë. Atëherë, me që jeni tanë këtu, me që jeni, prit 2 sekonda, o Marko, 2 sekonda. Xhepi xhubit. Me që jeni tanë këtu, thjesht dosha për me ju thanë, se që se shpia bjen qetësi, është tjetër gja që doni ju. Unë mendoj, bëjmë Livjen lider, në vend të Alesjes, sepse Miri e ka propozu Alesjen. Në qofë se ju doni për me zgjodh, prit një sekundë, a doni një femën, a doni me suportu një femën? Unë mendoj, Livja t'jetë lider, dhe njëkohësisht i tregojmë Mirit se nuk është ai që kontrollon shtëpinë. Një. E dyta, nuk ju dëmton Livja ju për t'ju vunë grupe e sfida, a kupton Gerdin? Nga ta di. Po jo pra ta, po ta them unë. Po nevojë me zgjedh dikën që do Po pse të besoj unë ty mbi fjala? Nuk jam grupi, nuk funksionoj me tributin. Po ky do me gjujt Mirin, ky, a thu se ky neve na do shumë, po i Rogers, i Rogers. Po të besoj unë ty në këtë rast. Ti po thu, një sekond, ti po thu, voto ti një, po ky tjetër. Ti po thu, voto ti një njeriu tim, që ti i ke hudh kunja për Brikenin, Nixin, Y-in që doli në klip, O vlla, janë vetëm 5 goca në shtëpi. A janë vetëm 5 goca në shtëpi. Pse mos me promovu 5 goca? Mirë, okay, do promovojmë një gocë. Jo, aty që do ti. Po, Greta ka qenë. Pse, qa, me bë dy herë është. Ti ke qenë. Më kate? A ke qenë ti? Ti është dy herë një lider, është Ti a ke qenë lider? Të jesh Brikena ka qenë. Po. Atëherë, Po çfarë lidhje ka? Ngel vetëm Livja. Po çfarë lidhje ka valla? Po do me promovu një femër më vlla lider apo jo? Çfarë lidhje ka? Pse lider?